Kjo e martë ka shënuar mbylljen e procesit të aplikimeve dhe propozimeve për 61 kryetarët e degëve të Partisë Socialiste. Në Durrës, emri që kryeson listën e këtyre propozimeve nga organizatat socialiste është ai kryetarit aktual, Luan Zaza. Por paralelisht me të, gjatë takimeve me strukturat në njësitë administrative kanë dalë edhe dy propozime të tjera. Bëhet fjalë për Redison Jonuzin dhe Rion Mekën. Sekretari organizativ i Partisë Socialiste Durrës, Elio Jani, konfirmon për Adrianet se këto janë tre kandidaturat e paraqitura në përfundim të kësaj faze. Edison Jonuzi ka ushtruar detyrën e kreut të burimeve njërzore pra mbashkisë e Durrësit, pashtu ka qënë kryetar i KZZ-s gjatë zjedhjeve të fundit. Dërsa Erion Meka, aktualisht është administratori njësis nr. 5, por ka qënë edhe pjesë e listës e kandidatëve për deputet të qarku Durrës në zjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Emrat e kandidatëve të propozuar nga antarësia për të bërë pjesë garës për drejtuese të degës lokale të dërgohen pranë kryesisë së Partisë Socialiste për përzgjedhjen finale.